Përshëndetje, unë jam Erion Isai dhe këto janë përgjigjet e mia për after party në Luanas. Shtëpire. Shumë i organizuar, më tepër se duhet. E kuqe. Shumë të lehtë. Mesazh. Vërtet, dashurie vërtet që është e pasur, po është e vërtet. Nuk kanë lidhje fare të dyja, mund të qëndrojnë dhe të dyja. Një karierë perfekte mund të kesh paralisht një lidhje të përsosur, një lidhje të përsosur mund mos jap fare një karierë, nuk lidhen fare. Nëse lidhja është e përsosur, të lejon të bësh një karierë perfekte. Karriera perfekte nuk të lejon, domosdoshmërisht kesh një lidhje të përsosur. Më mirë të mos dëgjosh muzikë. Po sikur mos e lidhë të dyja, edhe $1 milion tani nuk ja u di vlera dhe nuk i kupton fare dhe si që meri humb, po të kthesh kohën pas se di sa mund të korrigjosh. Është çështje natyre o çështje kohe. Martesë. Teatër. Edi Rama. Këto ishin përgjigjet e mira, e mia të mira. Faleminderit dhe mos haroni subscribe kanalin e Luanës.